Leximi nga Apostulli i ditës. Veprat e Apostujve, kapitulli 12, vargjet 25 deri në kapitullin 13, vargu 12. Edhe Varnava e Sauli, pasi mbaruan shërbesën, u kthyen nga Jeruzalemi, pasi morën me vete Joanin që u mbiquajt Mark. Edhe në kishën që ishte në Antioki, ishin disa profete mësues, Varnava dhe Simeoni që quaj Niger, dhe Luci Kireneasi, dhe Manaini që ishin rritur bashk me Irod Tetrarkun dhe Sauli. Edhe ndërsa ata ishin duke i shërbyer Zotit e duke agjëruar, shpirti i shenjtë tha, ndamën i veç Varnavën dhe Saulin për atë punë që i kam thirrur ata. Atëherë si agjëruan e u falën, vun duart mbi ta i lëshuan. Këta pra pasi u dërguan nga shpirti i shenjtë zbritën e Selefki dhe prej andej lundruan për në Qipro. Edhe kur erdhën në Salamin, predikuan fjallën e Perëndisë në për sinagogat e judejnve dhe kishin edhe Joanin shërbëtor. Edhe si kaluan u i dhesën deri në Paf, gjetën një far magjistari profet të rem Judeas që e kishte emrin Bar Jisu, i cili ishte bashkë me guvernatorin Serj Pavli që ishte një buri mençur. Ky thëriti Varnavën dhe Saulin dhe kërkoj të dëgjoj fjallën e Perëndisë. Po e lime magjistari, se kështu përkthehet emri i tij, rrinte kundër tyre dhe kërkonte ta kthejë guvernatorin nga besimi. Po Sauli, që quaj edhe Pavël, u mbush me shpirt të shenjtë, hodhi sy mbi të dhe tha: O ti që je plot me çdo mashtrim e me çdo far intrige, biri i djallit, armiku i çdo drejtësie, a nuk do të pushosh së prishur i udhët e drejta të Zotit? Edhe tani ja dora e Zotit të kësh mbi ty, do të mbetesh i verbër e nuk do të shohësh diellin deri në një kohë. Edhe për një herë ra mbi të një mjegull e errësirë, edhe duke ardhur rrotull kërkonte njerëz që ta hiqnin prej dore. Atëherë kur pa guvernatori se ç'u bë, besoi dhe çuditej për mësimin e Zotit. Leximi nga Ungjilli sipas Joanit, kapitulli 8, vargjet 51-59. Me të vërtet po ju them juve, në ruajt ndonjë fjalën time, nuk do të shoh vdekje për gjithë jetën. Judejnë pra i than, tani e morën vesh se ke djallë, Abrahami vdiq dhe profetet vdiqën, dhe ti thua, në ruajt ndonjë fjalën time, nuk do të provoj vdekje për gjithë jetën? A mos jeti më i madh se aty në Abraham, i cili vdiq? Edhe profetet vdiqën, ti cilin e bën veten tënde? Jesu ju përgjigj, unë në lavdëroj veten time, lavdia ime s'është asgjë. Ati im është ai që më lavdëron, për të cilin ju thoni se është Perëndia juaj. Edhe se keni njohur, po unë e njoh, dhe në thënë qa se nuk e njoh do të jem si ju, gënjeshtar, por e njoh dhe ruaj fjallën e ti. Abrahami, ati juaj, gëzoi që të shihte ditën time, dhe e pa e u gëzua. Judejnë pra i thanë, 50 vjet ende si ke, dhe Abrahami në ke parë? Jesu ju tha atyre, me të vërtet po ju them juve, para se të lindë Abrahami, unë jam. Ngritën pra gurë që t'i hidhnin kundër ti, por Jesu ju fshe dhe doli nga tempulli, e shkoi në përmes tyre dhe kështu iku.